lidhur me shoqërinë e Ebu Bekrit, me pejgamberin edhe me pjesëmarrjen e tij aktive në shumë ngjarje vendimtare. Njohësit e mirë të ndodhive tona, Ebu Bekri kur së shëndarë prej të dërguarit të Allahot a.s. prej kur e ka pranuar islamin e deri në vdekjen e ti. Gjitmon ishte a fër ti. Njohësit e mirë të ndodhive thonë, Ebu Bekri kur së shëndarë prej të dërguarit të Allahot a.s. prej kur e ka pranuar islamin e deri në vdekjen e ti gjithmonë ishte afër ti, si në vendin e qendrimit, pa ashtu edhe gjatë udhëtimit. Përveç rasteve kur i dërguari i Allahut ja lejonte që të shkojë ta kryejë haxhin, gjithsesisht kur nisësh në ndonjë ekspedit luftarake. Kështu ai ka qenë dëshmitari i të gjitha ndodhive. Ai me të dërguarin e ka bërë xhetin, duke lënë në këtë rast familjen edhe fëmijët e tij. Pra, duke u lënë atyra Allahun edhe të dërguarin e tij sallallahu alaihi wasallam a i ka qenë për cilë si të dërguarit në shpel, për të cilën gjë, Allah i lartësuar ka thënë, kur që të dy ishi në shpel, kur po i thoshtë e shoku të vetë, mosu u Allahu është mene, të u beduzet. E bubekri në shumë vende ka dimuar të dërguarin në Allahut pa që qofën bitë, për të janë registruar shumë thënje nga jetaj ti publike, a i ka qëndruar në beteje në Uhudit edhe në hunenit, në gjëndje shumë të vështira kur të tjeret kanë filluar të ikin, Për këtë gjithë do të flasim më tepër ku do të tregojmë për trimërinë e tij. Ibn Asakiri përmend fjalët e Ebu Urerës në betejën e Bedrit, engjëjt e takimit ndërmjet veti kishin thënë: "A e pat në kasolle e sidium me të dërguarin e Allahut." Ebu Jala el Hakimi dhe Amedi përmendin fjalët e Aliut, i dërguari Allahut alayhis salam në betejën e Bedrit, mua dhe Bubekri na tha: "Me njërin prej juve është Xhibrili, ndërsa me tjetrën Mikaili." I bën Asakiri për një thënje prej i Sirinit. Abdurrahman, djali i Ebu Bekrit në betejen e Bedrit, ishte në anën e idhujtarve dhe kur më vone pra në islamin, kishtë thëmba bajtë të ti. Në betejen e Bedrit, ti ke qenë shë një strajime, kështu që unë zdesha të dvras, por u ktheva në anën tjetër. Me që rast, a i ju kishë përgjyur, si kur ti të ishe në shë një strëntime, unë zdo të isha këthyër prej teje rreth trimërisë së Abu Bekrit dhe asaj se ai ka qenë sahabi më trim. El Bazari në veprën e tij musned përmend një herë Aliu kishte pyetur: "Më thoni, kush është njeriu më trim?" Ata që kishin qenë prezant ishin përgjigjur: "Ti je më trimi." Ai kishte thënë: "Sa më përket mua, skujt nuk i kam ndaluar në ميدan, et mos i hakmerren për diçka." Mirpo, më thuani, kush është njeriu më trim? Ata u përgjigjën: Nuk e dim. Atëherë na thuaj ti se kush është ai? Aliu Kishten? Ai është e Bubekrit. Kur ndodhi betejaja e Bedrit, ne ja pat ndërtuar një kasolle prej thupreve të dërguar të Allahut alayhiselam. Atëherë pyetem se kur do të qëndrojmë me të me qëllim që të mos vërsulë të mbi të ndonjë idhujtar. Pasha Allahun pas kësaj asnjëri prej nesh së është larguar e të mos e shohë Bubekrin duke qëndruar mbi të dërguarin e Allahut alayhis salam me shpatën e tij dhe askush nuk u nis drejt të dërguarit të Allahut e të mos ia dalë në takim. Njëri Njëriu me guximshëm ishte e Bubekri. Aliu më tej tregon: Unë kam qenë dëshmitar kur kurëshët e sulmuan të dërguarin e Allahut alayhis salam dhe kur disa fuqishem, e shtyn fuqishëm duke bërtitur fort mbi të. Bitë. Ti e i cili prej zotave tanë dëshiron të formosh një zot. Pasha Allahun, as njëri prej nesh ka lëvizur aty përveq e bubekrit, i cili disa prej tyre i qëllonte, disa i shtynë të ndërsa disa të tjerë, u bërtiste, duku thënë, të malkuar. Val doni të mbyt një njëri unë vetëm se thotë zoti im është Allahu, atërë unë grita mantelin që i kisha me vete, për të mbuluar dhe qava dhe i sa lotët shkuan në përmjekrën time pastaj a i kishë vazhduar. Më thoni, jo përbetojmë në zotin e dashur, a është i mirë a i besimtar në familin e faraonit, apo e bubek rëjnë. Njerëzit heshtin, ndërsa li u vazhdoj. Pse s'po pë i përgjigjeni? Pasha Allahun, vetëm një ore e bubekrit, është me mirë se sa një mjë orë të ati besimtari në familjen e faraonit, sepse a i e ka fsheur besimin e ti, ndërsa ky haptazi e ka shprehur atë. El Buari u përmën një thënje prej Urve bin e Zuberit, e kam pëtur Abdullah bin Amr el Asin, cila është gjë e me keqi që e kam bërë i të dërguarit a.s. A i më patë thënë. e kam paruk bebin bin e bimuajtin, ku ishte afruar të dërguarit a.s. ndërë sa i falte namaz, dhe mantelin e ti jam bështoli qafën sa që është të sa kishtë të fuqi. Në këtë rast, erdi e bubekre dhe largoja të prej ti, pas ta ju Valdoni ta mbytni një njeriu vetëm se thot Zoti im është Allahu, ndërsa juve ju vjen me argumente të qarta prej Zotit tuaj. El Haythman bin Kulaybi, në veprën e tij Musneb, përmend fjalët e Abu në betejën e Uhudit. Të gjithë njerëzit kishin ikur për të dërguarit te Allahu te Alayhis salam dhe unë isha i pari që u ktheva. Tekstin e plot të këtij hadithi, që gjenden në mesnudin e tij, do ta përmendim në një tjetër vend më të përshtatshëm i bëna sakiri për më një thënje prej Aishës, rrëdi anha. Një ishin të buar të gjithë sahabët të të dërguarit Allahut të lejë selam, numërit të cilëve ishte 38. Ebu Bekri ngulmon të të dërguarin Allahut të lejë që të lejoj të paracitën në publik. I dërguari a lejë i kishtë thënë, i jemi pak o Ebu Bekri. Mirë po Ebu Bekri a shumë ishte vendosur sa që i dërguari doli në publik. Atër muslimanët të shpërndanë në të gjitha anë të haremit, duke u endur sikur me familjet e ti. Ebu Bekri unë gritë, të flas njerëzve dhe se a i shtë oratori parë që të riste për ta Allahu dhe të ki i ti. Me këtë rast i dhujtarët, i vërsullu në bubekrit, por edhe të tjerve që rezultoi me rahjen e shumë për tyre. Për këtë gjë do të flasim e gjërësisht, kur të tregojmë për Omerin. Ibon Asakiri përmën një thënje për e liut, pas i e pranoj islamin e bubekri, me njerë filloj të flas në publik. Dhe haptazi, filloj të thëras njerëzit për tek Allahu dhe të kidërguar i ti, a.s. <.S>.. Si e hargjoj e bubekri pasurin e ti për të dërguar i në Allahu, a.s. <.S>.. Pra a ishte sahabi më dërdhënës. Allah i lartësuar thotë, Ndërsa a që është më i dëvoqëm, do tjetë lartë ti. A i që i e pasurin e vete pastrohet e lejl 17-18. Dhe kështu deri në fund të surës Ibnul Gjeuzie ka thënë, të gjithë janë pajtimit se kjo surë është palur lidur me Ebu Bekrin. Amedi përmen një thënje prej Ebu Rerës, i dërguari Allahu të ka thënë, asë njëra pasuris ka qenë aqë shumë e dobishme si kur ishte pasuria Ebu Bekrit. Ebu Bekri, pas të tyre fjalve të të dërguarit, filloj të qaj dhe tha, valon dhe pasuria ime, a i shërbem di kujtë tjetër përveç veçte o i dërguar i Allahut. Hadith të njëja shumë për dhe e bujala prej Aishës. Ibn Këthiri ka thënë, kjo hadith të rasmetohet në përmjet shumë personave dhe atë Aliu, Ibn Abbasit, Enesi, Gjabir bin Abdullahu dhe Ebuseid el Hudriut, rëdi Allahu anë Ndërsa hatabje përmënd prej Ebu Seid el Musaibit si hadith mursel dhe në këtë version gjendet edhe shtojca i dërguari i Allahut paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të ndaj pasurisë së Abu Bekrit është sjellur ngjashëm sikur ndaj pasurisë së vet Ibn Asakiri përmend një thënie prej Aishës dhe prej Urve bin e Zuberit nëpërmjet shumë zinxhirëve të transmetimit e Abu Bekri radhiyallahu anhu në momentin kur kishte pranuar Islamin kishte 40000 dinar gjesisht 20.000 dirhem dhe të gjitha i kishë arġuar për të dërguarin a Allahut Alehi Selam. Ebuseid el Arabiu për mëndë thënjën e Ibonomerit kur Ebu Bekri kishë pranuar islamin në shtëpin e ti kishë të patur 20.000 dirhem ndërsa kur kishë kuar në Medina në duke bërë hijretin i kishë ngelur më pak se 5.000 pra të gjitha i kishë të arġuar duke i liruar robrit dhe duke ndimuar materialisht islamin. Ibn Asakiri përmënd një thënje prej Aishese, E Bekri kish liruar shtatë robër, pra të gjithë që ju kishin nënshëtruar mundimeve për shkak të islamit të tyre. bën Shahini në veprën e ti Sunen, El Begavi në tefsirin e ti dhe Ibn Asakiri, përmënd një thënje prej Ibn Omerit, isha të i dërguar i Allahut a.s. Kur të aji gjende Ebu Bekri sidiku, i cili me vete kishtë një mbështjeles të lehtë të lidur me drunë në gjoksë, Në këtë rast të zbriti Angeli Gjibril dhe tha, O Muhammed, pse Ebu Bekri e ka lidur më bështjelësën e ti me dru? Në dërguari ishte përgjigjur, O Gjibril, gjithë pasurin e ti e ka rëgjuar për mua, që shparë qlirimit të mekës, Gjibril i tha, Allah u pëj dërgon selam dhe më tha që ta pyë se a është i kënaqur me zotin e ti në këtë varfëri, apo është i zemruar me të. Ebu Bekri ishte përgjigjur, valë të jemi zemruar në zotin tim, Unë jam i kënaqur me Zotin tim. Unë jam i kënaqur me Zotin tim. Unë jam i kënaqur me Zotin tim. Mirë po kjo thënje është e qëdiqme, garip, ndërsa një numëri madhi trasmetuesve të saj janë të dobet da i gjiden. Të një të njashme përmënd edhe e bu prej e bu edhe i bën mesudit. Mirë po këta zingjirë të trasmetuesve edhe ashtu janë të dobet. Ibn Asakiri përmën diçka të njashmë në adithin të cilin e trasmeton Ibn Abasi. El Hatibi përmën një thënje prej Ibn Abasi të radi Allahu në hume zingjir jo të fort të trasmetuesve, në të cilin i dërguari i Allahu të lejë ka thënë, me erdi Gjibrili veshur me roba të vrajda që ishin të lidhura me dru. e pëta se qka është ajo, a ju përgjigjë. Zoti lërcuar i ka urdhëruar e që të lidhen kështu në qejë si që është lidhur e bubekri këtu në tokë. E i bën ka thënë, kjo thënje është e pa një orë dhe se kjo, por edhe shumë të tjera të përmondura më lartë, nuk e pranojnë shumë njëre zandaj më mirë, është që të largohemi për tyre. E Budaudi dhe të jërmidhiu një thënje prej Omer bin Helatabit, njëheri dërguari Allahu të lejë selam, në urderoj që t'japim sadaka. Unë pikër ishtë atër kisha pak mjetë për të ndarë dhe mendova, e kësa ere do t'ja kaloj e bubekrit. E, kësa ere do t'ja kaloj e bubekrit, o sot o kur gjysmë në atyre mjetëve, i adhasht të dërguar të Allahu të a.s. A i më pëti, qëka i ke lënë familjes të ndë? Ju përgjëgja, po aqë. A të erë e bubekri dhe soli të gjitha që kishte. Kur e pëti edhe atë i dërguar e Allahu se qëka i ke lënë familjes të ti, a ju përgjëgjë. U alash Allahu në dhe të dërguarin e ti. A të erë thash, kur sdo të mund të galoj në asgjë. Tirë mi dhu për këta dithot, është i mirë dhe i besueshëm. E bunuajme me veprën e ti, El Hilje, përmënd një thënje prej El Hasan El Basriut. Me një rast, Ebu Bekri erdi të kidërguar i Allahut, të Alej dhe në mënyrë të fshet, ja dërzoj sa e ti. Dhe i tha, oj dërguari i Allahut, ja kam borë që prap të këthejmë kështu. Pas të e erdi omerë me sa e ti dhe dërzoj hap hapë të zi, e tha, oj dërguari i Allahut, ja sa dhe ja ime. Pra unë, logarisë në këtimin tim të Allahut. Pas të i dërguar i Allahut, Alej Selam ka thënë, Dalimi ndërmjet sadakave tuaja është e njëjtë me dallimin e fjalëve tuaja. Zinxhiri i transmetuesve të, të këtij hadithi është i mirë. Tirmidhiu përmend një thënie prej Ebu Hurairës, i dërguar i Allahut alayhis salam ka thënë: "Askush s'na ka bërë ndonjë të mirë, e ne të mos ia kthejmë në mënyrë shembullore përveç Ebu Bekrit. Ati i kemi mbetur borxh për bamirësinë edhe dhe atë do t'i kompensoj Allahu në ditën e gjykimit." Dhe asnjëra pasuri nuk ka qenë e aq shumë siç ka qenë pasuria e Ebu El Bezari përmend fjalën e Abu shkova te i dërguari i Allahut, paqë qof mbi të, me Abu Quhafen. E ai më tha, pse nuk e ke lënë plakun që unë i pari të vite ai? Unë i thash, së pari ja i duhet vite ti, ndërsa i më ktheu, ne kujdesemi për të, nga shkaku i bamirësisë të djalit të ti nda jush. Ibn Asakiri Sakiri për më një thënje prej i bëna i dërguarja Allahut a.s. ka thënë, të unë nuk kam barësi më të madhe se sa e bubekri, a im ka bërë të barabartë me vetë vetën e me pasurin e ti dhe më ka martuar me vajzën e ti.